pse të mos sfidohet zoti Kurti? Pse lëvizja vetëvendosjet mos e paraqes veten siç thot ose siç theksojnë eksponentët e saj që me një varforme janë më demokrat, janë më të avancuar se subjekte tjera politike? Pse mos sfidohet? Pse mos ket gar? Çollaku? Demokrat ta kushtrin? Po. VV-ja demokrat? Kundërshtarët, kundërshtarët. Ja, pas Hajgara është kjo kushtrim. Pse? Pas farë demokracie me zbo Hajgara. Këto një parti... Jo, si që e kam potencuar ata, tani nuk ka... Kusht në altu me folë gjithë ditën, dhe më dhënë kja s'ka të bëhish... Kja s'ka të bëhish... Jo, kja s'ka të bëhish... Ku djenë të lideri... Jo, jo, VV-ja... Ma ta shumë jam për folë, falë. Në momentin që Kurti ka ardhë kryeministë, e dini që ka ndru statutin e partisë, apo? Shka ka thonë e statut, zote Shola? Ma herët, po, ka qenë statutin dhe statutet ma demokratike në Evropë. Po, shka ka thonë e të vetëmi statut që ja ka sankcionu dy mandate kryetare. Ka thonë në statutin e VV-s që kryeministri nuk mund tjetë kryetari VV-s. Kër ka zote Kurti, adin ajo paranoja që pja mojnë partin. Edhe ka ndru statutin. Dhe më thonë, du të me pos paranoja? Jo, po, shko vetë Albinit, ka zë. Po, shko paranoja, se di që së një amorin. O, gashu, e di si ja morin. Se po para supozën që ka paranoj. Kjo ka tutën që atë. Po pse ka ndru statutin? Se kush ka me... Pse ka ndru statutin? Gjena, vete pak, vete pak, gash, se e do t'jemi direkt. Qolak, pra, nuk ka asin dalim nga subjekte tjera politike? Jo, mërë ma keqë janë ta. Ma keqë janë. Kush është më mirë? LDK. LDK është më mirë. Se kush? Se AK? Po, vlo. Jo, sot, në fakt, veç AK në AVV në kiqit gjendje. Po, dhe po. Edhe, edhe, okay, po, të mështë vjekë është me që kjo është situata, reale. Dhe më thonë, e ki një parti, që në momentin që ka ardhë kryeministë, të tu që pja mojnë partinë e ka ndru statutin. Kjo është fakt, nësë është, nuk është fakt, demantane. Okay.